Memorie, kështu titulloi koncerti organizuar mbrëmjen e Seintës në Teatrin Migjeni të qytetit të Shkodrës. Një koncert që vinte 30 vite nga koncerti pari Krishtlindjes. Për drejtuesin artistik John Shllaku, ky është një koncert historik. Është një koncert historik tashmë, për vetë rrugën që ka ndjek. Edhe pse tash 30 vite, ai në një vit themi që është ka përcyu parasysh nga më të ndryshmet, ka rujt dhe ka zhvillu këtë tradit e cila ka fillu një formë krejtësisht populore. Vetë artistat, grupe që ishin në vitin 1991 të institucioneve, umlollen në një formë, bile për kërëgjitë janë në shpinë tonë, sepse nuk ishte një diçka institucionale, ke ishte diçka një dëshirë populore, qytetare dhe artistike. Pa mërësisht se nima e njerëzve edhe të institucione ishte e jashtë zakonshme. Bje fjalla në Teatrin Migjeni, të zhvillohet një varjete ishte ai, që ne e quajmë koncerti i parë, të zhvillohet një varjete i këtill, ku u kënuan për herë të parë mas shumë vitesh edhe këngët e Krishtlindjes, edhe të realizohet Bedehemi i gjallë, dhe skeqë u ba nga vetë këto punonësit e skeqë. Janë përse i sot u i takova, ato thotë kam kërë një vogël në të kohë, që u banë 30 vite nga kjo. Pra ishte një diska krejtë spontane, por që i patë bukuri, po qëfar vlerët ka kjo? Sepse në fundit nuk është nështë një dëtyrë për të banë një realizimit tjilë, po kjo është një dëshirë populore cila vazhdoj, edhe u shpërnda një format nëjshme. Koncerti organizua fal bashkëpunimit të Bashkisë Shkodër, Teatrit Migjeni dhe Shoqatës Kulturore Artistike Prenk Jakova.